Jemi rikthyer në studio në emisionin Në Shtëpin Tonë. Sot do të tregojmë një kujdes shumë të veçantë për nënat e reja, për periudhën e shtazanisë, lindjes së fëmijës dhe më pas i gjithë trajtimi, si nga ana fizike, por edhe nga ana psikologjike. Kështu që jemi vendosur në studio me doktoreshën Enriketa Kroi, obstetër ginekologe. Përshëndetje dhe mirë se keni ardhur. Mirëdita, mirë se jeta, përshëndetje. Për të na folur për problematika që na shqetësojnë gjithë, sidomos për nënat shtazanë. Kur them të gjithë, Po, normalisht, po. Zakonisht shtazania është në çift, kështu që përgjithsisht ndodh që përpara se shqetësimet vinë ke doktori, fillimisht kanë ardhur ke bashkëshorti. Dhe shpesh herë, mua të paktën më ndodh që kur e kam çiftin përballë dhe mbaroj atë ekzaminimin, konsultën e tjerë e tjerë, pacienti arrim më shef dhe bashkëshorti thot: "Doktoresha, ka pasur pak të vjella." Që nuk e thua doktoresha? Që nuk e thua doktoresha? Ose ai spioni. Ose doktoresha, aman ore, se ka shumë dhimbje mesi gjithë natën. Që si janë doktoreshës ti këto? Sepse, për politë të tërë natën, të kuptoj, themon, dhe të kalon pa gjumë. Kështu që zakonisht këshillimi është në çift dhe të kuptoj shumë mirë, kur thuaj që këto shqetësime të nënave shtazane janë dhe të bashkëshortit. Çfarë duhet të kenë parasysh nënat e reja gjatë shtazanisë? Që nga momentet e para, vetëm për nënat e reja, apo edhe për ato që kanë kaluar një eksperiencë më parshme? Çfarë duhet kemi parasysh në shtazani? Edhe për të rejat, por edhe ata kemi shumë për të folur, edhe ato që kanë eksperiencën e dytë që e marrin shumë lehtë. Në fakt, ne ginekologët i kemi shumë qejf nënat që nuk janë shtazan për herë të parë, por ato që kanë për herë të dytë apo për herë të tretë. Po, janë tre në këtë radhë. Po, anjeza, për arsye sepse ato që nuk e kanë eksperiencën e parë, kanë mësuar nga eksperienca e parë. Dhe në thonjza, na lodhin pak më pak ne ginekologëve me pyetje. Ndërsa nëna që e kam bebushin e parë, me thënë të drejtën janë nëna të cilat janë njerëz zakonisht shumë të kujdesshme. Në ndjekjen e shtazanisë së parë, ato 9 muajt e parë, po edhe 9 muajt e shtazanisë, po edhe ato muajin e parë apo muajin e dytë pas lindjes. Zakonisht shtazanit sot në pjesën më të madhe të rasteve janë shtazanit të planifikuara. Do me thënë, ai kujdesi fillon për para se pacientja të ngelet shtazan, në një pjesë të mirë të rasteve drejtojnë të ginekologu për një konsult, për të kryer 2-3 analiza rutin të për para ngeljes shtazan, të për para shtazanis. Kjo është gjë e mirë, kjo është jeshtë zakonisht gjë e mirë, pa tjetër është jeshtë zakonisht gjë e mirë, sepse unë për vete do doja që të mos prezentohesha me paciente në momentin që ajo ka ngelur shtazan. Do doja të dija një historik para prak të saj, sëmundje që ka kaluar më për para, në një sëmundje të trashgushme, nëse ka pasur apo jo probleme me traktin genital të saj, në tjerë e tjerë. Doja të dija pak edhe lifestyle-in e saj, mënyrën se si ajo jeton. Dhe na pëlqen që të marrim 2-3 analiza për të cilën për disa probleme, problematika të cilat unë do doja që ti trajtoja përpara se pacientja të ngjelë shtazan. Unë flas në gjithë ginekologët, sepse nuk do donim që gjatë shtazanisë të fillonim me batarenë e medikamenteve, në të cilat është e kuptueshme që do të vjeshen në presion si gruaja ashtu edhe bebushi. Pra ju sugjeroni që është më mirë të bëhet me planifikim. Është patjetër më mirë të bëhet me planifikim, por kur nuk ka planifikim, welcome, mirë se vjen. Sepse në rastin e një komplikacioni të mundshëm, ne e dim shumë mirë gjithë që nëna shtazan nuk mund të kurohen me medikamente, kështu që i bie që kurohen me medikamente, por i kemi pak duart e lidhura për të trajtuar një grua shtazan. Kështu që nëse vjen pa planifikim, shumë mirë që vjen pa planifikim, mirë është paraqitet sa më shpejt tek ginekologu e tjerë e tjerë. Dhe zakonisht ato që vijnë pa planifikim janë dhe fëmijë shumë të bukur, sepse zakonisht janë bërë në momente kënaqësie dhe dashurie shumë të mëdha. Dhe mua mami shumë ka bërë. Kështu të ka bërë, ka e njëta dhe ju, besoj. Po që zakonisht me shaka të jemi, kur beba të lini shumë të bukur, të jemi bo, me sa dashuri të kanë zënë prindrit, kështu që të janë beba përgjithsi shumë të bukur. Në momentet e para, kur çifti vjen të ginekologu, me në ato ekzaminimet e para që ne bëjmë, ekografit e para, natyrisht që ka shumë emocion, ekografit e para, emocioni më i madh është kur... Shikon për të parbasi është formuar. Po, shikon në, sidomos, rafjet e zemrës. Në një pjesë të mirë, pacientët e dinë që ka rafje zemrë, po në një pjesë të mirë të rasteve, kur i vë dhe i dëgjon, të gjonë ato bam, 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 pacientët i thotë, qëfar jenë këto? Rafjet e zemrës për bushit. Si, dhe e zemrës për dhe njërë, madje shpesh herë, babalarët edhe i regjistrojnë dhe i vënë zile telefoni këto, rafjet e zemrës për bushit. I ka bërë florit e gjitha.
Natyrisht, kujdesi i madh duhet treguar ato 3 muajt e parë, mm-hmm. është periudha kur formohet embrioni dhe ne nuk do donim që në ato 3 muajt e parë në periudhën e embriogenezës, mm-hmm. kur janë shumë të rëndësishme sepse është momenti që diferencohen qelizat, truri, stomaku, zemra e tjerë e tjerë, nuk do donim që pacientja të prekej nga ndonjë sëmundje, sidomos to tash të quajturat sëmundje infektive. Ajo që unë ju këshilloj pacienteve, janë një grup mikroorganizmash, mm-hmm. të cilët mirë është që të mos jenë prezent tek një grua shtatzan gjatë gjithë shtatzanisë, por veçanërisht tremujorin e parë. Një prej tyre që pacientët e njohin shumë me emrin e sëmundja e kafshëve shtëpiake është toksoplazmoza. Është një parazit i cili në fakt mund të kalojë pa lënë shenja fare te gruaja shtatzan ose tek tup në një gjëndër, por që në fakt e dëmton embrionin e dëmton bebushin. Një herë një kohë përpara shumë vitesh kur pacientja diagnostikohej me toksoplazmozë ne i ndërprisnim shtatzanicë, sepse nuk dinim të thonim nëse ishte prekur bebushi bebi apo jo. Sot e kësaj ditë nuk ndërpritën më shtatzanit, ka një grup analizash, po, ka një grup analizash në të cilat ne decidojmë nëse bebi është prekur, atëherë shtatzania ndërpritet, nëse bebi nuk është prekur, shtatzania nuk ndërpritet. Por si mund të merret toksoplazmoza? Ka shumë paciente që kanë kafshë shtëpiake. Ato që kanë kafshë shtëpiake në shtëpi, përgjithsisht, pjesa më e madhe e tyre i kanë kafshë të kontrolluara, i çon tek veterineri, janë kafshë të vaksinuara etj etj. Por mund të biesh në kontakt me këtë lloj paraziti edhe duke mos pasur kafshë shtëpiake, sepse kafsha shtëpiake në fakt nuk preket nga ky lloj paraziti, thjesht shërben si intermediar. Pra kafsha e merr, e te i çon nëpërmjet, po them, jarg, po them qeni, nëpërmjet jargëve, lodhëve, produkteve çimeve, produkteve fekale apo urinës, nëse bie në kontakt me këtë lloj paraziti, pacientja e merr dhe zhvillohet tek pacientja. Pra është intermediare. A janë më të predispozuara shtatzanat të marrin? Jo, nuk janë më të predispozuara, është njësoj si çdo grup tjetër moshe, nuk apo edhe jashtë shtatzanisë, nuk është më predispozuar, thjesht duhet bëjmë çik më shumë kujdes. Dhe për ato që nuk i kanë kafshë shtëpiake, ajo që rekomandojmë është të mos bie në kontakt me kafsh të komshiut, të kushëririt e tjerë, apo kafsh të rrugës, t'i evitojnë e para, e dyta. Apo ta blini kur jeni shtatzan. Apo të blini një qenë mam, apo një kafsh të jake kur jeni shtatzan. E dyta, ajo që unë rekomandoj është që, dhe të gjithë ne rekomandojmë është që të mos konsumojnë jashtë shtëpisë produkte të paskuqura, të pazjera apo të papjekura, të pakontrolluara. Për shembull, ulesh në një restorant, ka kaluar dhe periudha e festave, vjen dhe 14 shkurti, është dhe shtunë e dila për para, njërzit dalin, kanë dëshirë të dalin ambient pasur, të konsumojnë salaturina, përgjithsisht, asë njërë nuk e dim se sa mirë janë të lara. Kështu që unë përgjithsisht rekomandoj, nëse delin në një ambient jashtë shtëpis, gjithin produkte të skuqura, të zjera, apo të pjekura. Unë asnjëherë më brenda ambientit të shtëpisë, jeshile në lokale apo sallatë. A bravo, tani. Nuk e kanë ndonjë shtatzan deri tani. Jo, hapa me. E kuptoj, por në jetën e përditshme një paciente që është shtatzan duhet të jetë 10 fish më kujdesshme. Në ambientet e shtëpisë, të gjitha këto produkte janë jashtëzakonisht shumë të mira, sallatë urinat, flasje jashtëzakonisht shumë të mira, por duhen larë në mënyrë të kujdesshme me sot buke apo çik në uthull, sepse ajo nxjerr në sipërfaqe vezët e këtyre parazitëve. Ndërkohë, nuk rekomandohen produkte krudo. Mishi krudo ose mua për vetëm më pëlqen shumë sushi ose produktet al sangue, domethënë mishi që nuk është i pjekur shumë sepse edhe aty mund të ndodhin vezët e këtij paraziti. Të gjitha sallamet, proshutat krudo nuk duhen konsumuar ose sallami duhet të jetë i skuqur apo i zier, sepse domethënë pikantet mund të konsumohen por gjithnjë të skuqura apo të zjera. Domethënë asnjëherë krudo, produktet krudo jo. Një produkt për sa i përket dietës, gjithnjë rekomandojmë që të paktën një vaft në ditë duhet të jetë vaft me produkte mishi, sepse ka proteina. Duke konsumuar mishin, pacientja shton aq sa duhet pesh gjatë shtatzanisë, merr proteina dhe jep pesh bebushit. Mishin e gatuar mirë. Mishi i gatuar mirë. Në vend të parë në fakt qëndron peshku, sepse ka proteina pafund, proteina shumë të mira, fife mirë etj etj. Në vend të dytë qëndron mishi i pulës dhe në vend të tretë është mishi i kuq. Nuk është të thënë që vazhdimisht u them pacienteve. Do të haj sa më shumë, besoj. Se besoj që ti do të kesh thënë gruasën, ha. Ha, jo nuk funksionon kështu. Nuk funksionon kështu. Mund ta marrësh produktet e mishit, mund t'i marrësh formën e suprave, supa e peshkut, supa e pulës, supë me mish viçi etj etj, pra nuk funksionon në këtë formë. Proteinat janë në vend të parë gjithsesi.
kur ne ju japim dietën pacienteve, sidomos ato 3 muajt e parë dhe ju shpjegojmë konsumo këtë, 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 un vazhdimisht them në fund, un ta thash dietën, por pak më sot 3 muajt e parë ti do hash çat kesh qef. Kam pas një pacientë që donte pinte vetëm muthull. Dhe ishte e pamundur që si funksionon kjo puna nefse, se jam kurioz ta di unë çfarë ndodh me organizmin. Për shembull, mund të shikoj ty duke ngrënë një fik, edhe i vati mendja për fik. Po çfarë ndodh nëse t'ia japim? Do t'i shkojmë mendja keq, të del një byc gjikundi, ose si thotë në gjuhën popullore, varet ku e vë dorën, aty të del një shenjë, një nishan. Një nishan. Okej. Pra, vazhdimisht ju them që do han çfarë të kenë qenë dhe ne duhet jemi të kuptueshëm. Ju, babalar, duhet jeni të kuptueshëm. Po mirë është të kujdesen pak më shumë për ushqimin. Ne po flasim për një shtatzani pa shumë komplikacione. Po ama janë dhe ato javët e para që ka edhe regjimin e shtratit, të vjella, të maramëndje, tjere. Për njësish ato 3 muajt e parë të shtatzanis, pacientet ankojnë, gjëja e parë që më thonë jam shumë e lodhur, dua vetëm gjumë. Njëra nga to më thoshte, shko në ora 4, du t'i këtë nga zyra në orën 5, unë i fusin dorë gjumë në zyrë. Dhe ishte totalisht e kuptushme. Tani si mund t'a luftojmë këtë? Nuk rekomandojnë kafet në shtatzani, por ajo që unë rekomandoj është një cappuccino e madhe, ta pijë gjithë ditës nga një glëngë që të paktën të jetë pak si e tonizuar, le të themi, dhe të jetë pak si e zgjuar gjithë ditës e para. Fillojnë të vjella, që përgjithsisht fillojnë në pjesën më të madhe të rasteve pas javës e 6. Shpesh herë nuk ka të vjella dhe këto janë bara fatlume. Shpesh herë ka të vjella të cilat qetësohen pas muajit të 3, diçka më pak pas muajit të 5 dhe ndonjëherë ka të vjella deri në lindje. Dhe ne me shaka themi, bobo, çfarë sperme toksike pas ka pasur bashkëshorë të yt. Që të ka bërë, që të vjellësh deri në muajin e 9. Pas ka shkuar me Herkulin. Është gjuhën e mjekësisë, se ka mjekësi, në gjuhën e mjekësisë, po. Me mjekësi e kisha Herkulin. Me mjekësi. Dhe ajo që ne rekomandojmë fillimisht përpara se të japim produkte medicinale për qetësuar të vjellat është gingeri. Çaji gingerit ose tableta ginger ka produkte që shiten në farmaci me ginger brenda të cilat i qetësojnë të vjellat. Nëse të vjellat pastaj nuk qetësojnë me ginger, ne jemi të detyruar të kalojmë në preparate që i qetësojnë të vjellat, por që nuk janë problematike për embrionin. Dhe nëse nuk qetësohet me preparate nga goja, ne jemi të detyruar t'i hospitalizojmë dhe kemi pacientë pastaj që marrin perfuzione serume thuajse gjatë gjithë kohës. Po pjesa tjetër e regjimit të shtratit? Në një pjesë të vogël të rasteve ka pacientë të cilat ne mund t'jemi të detyruar t'i vëmë në regjim shtrati. Tani, përse ndodh kjo? Mitra është një kavitet virtual, pra janë dy buzë të ngjitura, të puqitura, por jo të ngjitura. Brenda tyre do futet embrioni. Embrioni tenton që ta hapi kavitetin e mitrës. Dhe në këtë dualitet, një mitër e cila nuk do të hapet dhe një embrion që do të rritet, ndonjëherë mund të ketë fërkime gjëkundi dhe aty mund të ketë një ngjaku të voçkël, e cila krijon të ashtu quajturat në gjuhën mjekësore hematoma ose në gjuhën popullore mpiksje gjaku. Dhe shpesh mund të kemi pak hemorragji gjatë 3 muajve të parë të shtatzanisë ose edhe pak më vonë. Ndonjëherë kemi edhe dhimbje të fundit të barkut, që pacientët i quajnë, doktorisha kam dhimbje të shpinëve në fund të barkut, tamam sikur të jem në periudhën menstruale. Këto janë situata në të cilat ne zakonisht shtojmë një hormon që e prodhon trupi i gruas shtatzan, ne thjesht e shtojmë këtë hormon në mënyrë që mitra të rilashohet dhe ta mirëpresë embrionin. Përveç kësaj, ka dhe një dualitet brenda, sepse embrioni nuk ka vetëm materialin genetik të nënës, por ka dhe materialin genetik të babës, të bashkëshortit. Kështu që akoma në mjekësi është pak si hipotetike, si ka mundësi që kjo mitra e femrës mirëpret dhe materialin genetik të bashkëshortit. Kështu që shpesh herë në këtë dualitet, dhimbjet të fundit barku, dhimbjet të fundit mesit, këto mpiset e vogla të gjakut, shpesh herë na detyrojnë që ne ta vëmë pacientën në regjimin e shtratit. Megjithatë, personalisht them që regjimi i shtratit mirë do të ishte të kufizohej sa më shumë. Nuk është se duhet të tremben. Absolutisht, absolutisht. Absolutisht, por sa më pak regjim shtrati aq më mirë është, për arsye sepse regjimi i shtratit na fut në një cirkulus vicioz. Pacientja nuk ndihet mirë psikologjikisht dhe shpesh herë ajo thotë jam më mirë kur jam aktive dhe jam më qet kur jam aktive sesa kur qëndroj regjimin shtratit. Do të thënë jemi duke folur për këtë tremujorshin e parë të shtatzanisë, gjithmonë të planifikuar. Po në rast ose a ka pasur raste të shtatzanive të paplanifikuara që nuk e din dhe kanë kuptuar shumë vonë dhe si është sjellja kësaj kësaj? Dhe ndërkohë këto persona mund të kenë abuzuar gjatë kësaj kohe, se fillojnë analizat nga e para, është më intensive. Ka pacientë që të vjen në muajin e 5. I ka ardhur cikli në mënyrë të rregullt. Deri në muajin e 5 nuk i ka ardhur cikli dhe thotë, o doktoresha,
më duket se më lan periodat, u futan menopauz. I vë sondën dhe shikon bebi 5 muaj. Bebi 5 muaj. Ka raste të tilla, ne përpiqemi që në çfarë lloj moshe të shtatzanisë që pacientja vet nuk na kanë ardhur për te muaj të 5, ta siguroj unë. Domethënë rasti më ekstrem ka qenë muaj 5. Përpiqemi që brenda këtyre muajve të marrim gjithë repertin e analizave të domosdoshme. Pyesim pak për çfarë ka bërë pacientja këto 5 muaj? Ka paciente të cilat mund të jenë trajtuar për patologji me preparate nga goja medicinale, të cilat mund ta dëmtojnë embrionin, dhe natyrisht me konsulta dhe me analiza kemi vendosur tim të presim këto shtatzani, por në pjesën më të madhe të rasteve, shtatzanit kanë mbajtur deri në fund. Analizat, nëse diçka nuk ka shkuar, jemi përpjekur ta rikuperojmë brenda mundësive dhe sa më shpejt. Shtatzanit kanë qenë të suksesshme dhe kanë mbajtur shumë mirë deri në fund. Po trajtimi që duhet i bëjmë trupit këto masazhe për të kaluar më pas edhe tek lindjet e parakoshme, sa shumë që ka për të folur për shtatzanin, por edhe për 7 muaj. Pikë së pari, Anjeza fillon me çfarë kremrash duhet të përdorim që të mos çahet barku. Për të hedhur më pas të suavinex. Sepse 9 muaj është shtatzania, pas 9 muajsh pacienti do kthehet sërish në një femër dhe do të jetë atraktive për bashkëshortin. Mendoj që kemi edhe kur del në plazh. Sporti, sidoqoftë që tjetër. Në fakt ne nuk kemi shumë qejf sportin në shtatzani. Ne rekomandojmë më shumë se 30 në 30 minuta ecje në ditë, por që mund të shkoj dhe një orë në ditë, por 30 minuta me ndërprerje, domethënë jo një orë pa pushim. E rekomandojmë sidomos këtë një orë ecje në ditë në rastet në muajt e fundit të shtatzanisë kur fillojnë vallëntën pak këmbët, si pasojë peshës që ushtron barra në anësitë poshtme. Palestër, ka shumë pacientë që pyetin a mund të bëjmë palestër në shtatzani. Teoritë janë të ndryshme. Ne ginekologët paraqejmë jo. Çdo lloj palestre ne nuk e dim se si mund ta suportoj trupi i një gruaje shtatzan, forcimin fizik. Dikush më tha mund të bëj gjira. Se përse i duheshin gjirat, por mua teorikisht do më duhej për një linjë vaginale, do më duheshin forcimi muskujve të barkut dhe muskujve perinalit. Kështu që teorikisht nuk do na duheshin shumë gjirat, sesa do na duheshin çdo lloj sporti tjetër që mund të bëhet sidomos në muajin. Noti është i këshillueshëm. Noti është i këshillueshëm, forcon muskujt e barkut dhe bën të mundur një linjë vaginale të suksesshme dhe pa shumë sforcë. Jo vrap, ecje në ditë. Ne rekomandojmë masazhet perinale. Do me thënë masajët në pjesën e poshtme, se më duhet a them pak më perinale, më butë për publikun që nga dëgjonë, si do mos rëmen meshkujt, pra masajët në pjesën e poshtme të rrugëve genitale, të cilat do të thimonim në një lindje, se meshkujve pjesa e poshtme ju duhet pas lindjes, në fakt, do në thimonim për një lindje të sukseshme vaginale, pa qarje, pa shumë komplikacione në pjesën e poshtme të rrugëve genitale, dhe për një rekuperim shumë të mirë me njëherë pas lindjes vaginale, ka preparate, ka produkte, ka vajra që ndimojnë në këtë masazh perinal, e bëjnë më elastike pjesën e poshtme dhe le të themi e bëjnë këtë linjen vaginale jashtëzakonisht shumë të lehtë për gruan shtatzan. Dhe periudhën pastaj të lehtë. Këto kremra në studio janë shumë të mira. Në fakt, kjo është një linjë e re që është futur, unë jam prezentuar, ka disa kohë që jam prezentuar me këtë linjë, unë i shof tani, i shof këtu për para jush në tavolinë, janë produkte cilësore, janë produkte patent, e vetëm e që më themë është janë produkte patent, pra nuk janë produkte fake. Kjo është e rëndësishme. Janë produkte patent. Ne në fakt marim produktet më të mira në shtëpin tonë, në shtëpin e të gjithë atyre që në ndjekin. Duhet ta konsiderojmë si sëmundje apo si kënaqësi shtatzanin? Sa shtatzania nuk është sëmundje. Shtatzania nuk është sëmundje. Në nëna shtatzan që gjatë gjithë kohës ankohen, duan një trajtim special sepse janë shtatzan, nuk është shumë bukur. Trajtimi duhet të jetë special. Duhet special. Duhet të jetë special. Në të muaj, po. Në të gjitha kuptimet. Në të gjitha kuptimet. Do t'i hap një rrugë par të bashkëshortë të shtatzan 9 muaj, edhe 2 muaj pas linjes. Pastaj mund të rikthehemi në jetën normale, po trajtimi 9 muaj duhet të jetë special. Edhe sepse ka ndryshime hormonale në organizëm, të cilat influencojnë shumë në psiqikën e një gruaje shtatzan, edhe sepse ky 9 muaj që në fakt duhet perceptuar si një periudhë shumë e lumtur. Të gjitha shtatzanat e dinë, 9 muaj duhet jenë të lumtura, pas 9 muaj atëherë fillon lufta e vërtet. Kam një mikeshën time që punojmë bashkë në spital, shtatzania e parë ka punuar deri ditën e fundit. Ishte një person shumë i rëndësishëm për spitalin ku punoj. Ka punuar deri ditën e fundit, unë vazhdimisht i thosha, "Të lutem do shkoj, do marrsh një çik pushimi tani, po jo se duam edhe për këtë dhe për këtë." Okej. Okay. Përfundoi lindja dhe më vjen pas një javë nga lindja.
të lutem ma fut brenda. Ku ishte? Ishte komenti i parë, u takuam tek ashensori dhe ishte komenti i parë, unë e përqafova, të lutem ma fut brenda. Po pse? Ishte shumë i mirë kur ishte brenda. Tani ka vetëm të qarave do të ndrohet, i ndroi panelina, të lutem ma fut brenda. Po ky ishte komenti i parë. Thonë që sa më mirë të sillesh me bashortën edhe sa më shumë ti flasësh bebit ndërkohë që është bebi dëgjon, bebi kupton. Aq më i qet ka për të qenë. Kam përshtypjen që spitali pasi ka qenë shumë i zhurmshëm ku pas ka punuar kolegët e juaj. Nuk është vetëm kështu. Sepse varet edhe nga materiali genetik i babës, mund të ketë ngjarë babës që është i lëvizshëm. Nuk është gjithnjë e thënë që është i lëvizshëm dhe të qashësh ndryshim i madh. Nëntë muaj duhen konceptuar si nëntë muaj të gëzushëm, le të themi. Natyrisht kontakti me mjekun duhet jetë i ngushtë. Duhet jetë shumë i ngushtë dhe shumë i shpesht. Një kësiel këtu, ju si ginekologe. Për shambull. Ka shumë pacientë që pyesin, doktoresha, kam dhimbje koke. Paracetamol i lejohet në shtatë zani. Maksimumi 4 tableta në ditë pa e kaluar gjithnjë. Është më mirë të trajtojmë një dhimbje koke, se sa pacientat më qëndrojnë një ditë, dy ditë, tre ditë me dhimbje koke. Ka pacientë që vuajnë nga migrena për para se të ngelen shtatzan. Në shtatzani migrena theksohet. Është më mirë ta trajtosh dhimbje migrenoze në shtatzani se sa pacientët më qëndrojnë 2 ditë me dhimbje koke. Ka pacientë që kanë probleme me dhëmbët, sidomos precipitojnë problemet e dhëmbëve. Çfarë duhet bëjnë? Patjetër duhet shkojnë te stomatologu. Mm-hmm. Patjetër. Nëse kanë për të kryer mbushje të dhëmbëve, le ti kryejnë këto mbushje të dhëmbëve. Është më mirë të trajtohet një infeksion i dhëmbit sesa të mos trajtohet. Infeksionet e dhëmbit çojnë në dëmtimet tek bebat, në linjet parakoshme etj etj. Dhe stomatologu duhet ta dinë se pak anestezi që aplikohet ka një kombinim që bëjnë me këtë lloj anestezie, nuk i dëmton bebat dhe nëna të shtazan. Në kohën tonë, paktën para 5 vjetësh e dinim që as paracetamoli nuk lejohej ose nuk kemi konsultuar. Mirë është mos marrësh, por një paracetamol nuk prish punë kur i në një peshore në balancë, kush prish më shumë punë dhe kush jo, është më mirë ti marrësh këto produkte sesa të mos i marrësh. Virozat e stinës, kam shumë pacientë që më thonë mund se s'dua të përmend emra produktesh tani. Produkte që janë antigripal, nëse kam paracetamol brenda apo produkte bimore mund t'i marrin pas një lloj problemi. Nëse duhet të jenë shumë të kujdesshëm. Patjetër duhet të jenë shumë kujdesshëm. Tek veshja, nuk duhet të qëndrojnë në ambiente me shumë njerëz. Unë vazhdimisht ju them pacientëve të mia, nëse kanë mundësi ti shmangin vendet ku ka grumbullime të mëdhenj njerëzish, për shembull lokalet që kanë shumë njerëz brenda apo udhëtimet në autobus apo në mirë është të shmang. Vëndin muzik lart nuk prish të gripi, në base ke bebi të dali qik të bebi po. Tjetër, zakonisht virozat shoqërohen dhe me kol. Kolla na prish punë, sepse jep dhimbje barku. Jo, do një kolle vazhdueshme jep sforcime të barkut. Kështu që duhet ta luftojmë me çajra të ndryshme. Tjetër, me çajra, me produkte bimore, shurupe bimore që kanë nëpër farmaci. Ka antibiotik që përdoren gjatë shtatzanis dhe janë ato që kanë, le të themi, efektin minimal tek bebushi. Amoxicillina, augmentina mund përdoren pa asnjë lloj problemi. Pra, nëse një gjendje virale, grykët persistojnë për shumë kohë, o burra le të marrim amoxicillin dhe augmentin sepse nuk na prish punë. Sa ta lëmë mikrobin të zhvillohet edhe të kalojmë pas. Patjetër. Atëherë mirë që nga që të konsultohemi se sa të ecim me ato që na kanë thënë nënat përpara se të sepse kohët kanë ndryshuar. Natyrisht dhe kremrat që përdoren për barkun mund duhet t'i përdorim që në fillim kremat. Jo, në fakt nuk është një çik individuale. Un kam pasur një pacient që më ka ardhur nga Afrika e Jugut, kishte shtuar 40 kg në peshë dhe pasi lindi nuk pati asnjë strie në bark, pra është pak genetike kjo. Ndërkohë ne rekomandojmë që të paktën pas muajit të tretë, të katërt, kur fillon dhe rritet pak barku, atëherë mund përdoren kremra. Ka shumë kremra në tretë që janë të mira që rrisin elasticitetin e lëkurës dhe pengojnë në mënyrë maksimale krijimin e këtyre strieve. Ndërkohë tek lindjet, apo këtë më lidhe. Jo, unë do të vazhdoj me pjesën e vështirë që ka babai në procesin e shtatzënisë. Tani kur është pjesa më e vështirë, sigurisht për nënën edhe pastaj për asistencën që duhet të krijojë edhe babai kashi nënës. Mbas muajit 5-6 kur femra edhe mund të rëndohet pak apo kur është pjesa më e vështirë për femrën? Pjesa më e vështirë për një pacientë që do heqë ato të diellat e 3 muajorit të parë që realisht janë shumë të sikletshme dhe si më thon pacienta mund të humbasë edhe 10 kg nga ato të diellat, është le të themi pas muajit të 7, të 8 kur ka fituar peshë, fillon dhe rëndohet, ndryshon dhe pozicioni i trupit sepse barku të rriqet përpara, shtylla kurrizore tenton ndryshon qendra e rëndesës së trupit dhe shtylla kurrizore. Do ta kuptoj kur fillon ecin kështu.
Kur fillon të ecja që fillon me ankohet, kur thotë më jep çik dorën të ngrihem, ose kur është shtrir dhe ti duhet ta marrësh që ta ngresh lart, to janë periudha të cilat këto 2 muaj le të themi janë muaj që ka nevojë pak për asistencën e bashkëshortit e para. E dyta, nuk ndali vetëm të ecë 30 minuta, një shëtitje pasdite duhet bërë patjetër me bashkëshortin. Një shëtitje romantike, atë 30 minutën e pasdites. Shtazania është në çift. Patjetër, patjetër. Por jashtë single mom, se janë shumë në mod, thot single mom, por Shtazania është në çift. Po jo ti et burri Shtazania. Jo. Por ama mos harojmë që pas linjës merr leje Shtazania dhe burri. E marrëdhënieve seksuale, çfarë ndikimi ka? Do të them një gjë të lezetshme tek ata vetë. Po ja vetë po. Sa kisha filluar specializimin dhe vetë jashtë për një specializim të shkurtër dhe ai kolegu ku isha unë aty, një paciente i drejton një pyetje. Mund të kem kontakt seksual? Po si, thot ai, mund të kesh kontakt, dhe unë isha e vogël, një gjë e re fare. U shastisa. Se nuk e dija që duhet të kryer kontakt. Dhe i them, doktor, mund të kryej pa problem kontakt? Keti sa çion kontakti seksual ku tek një grua që tek bashkëshorta që kesh tazan, dhe mua më ka ngelur që atëherë vath në vesh. Dhe kur më pyesin pacientët, do ta them dhe siç u them pacientëve. Doktoresha, se më pyesin me gjysmë zëri. Në fakt, duhet të ishi hapur. Mund të kemi kontakt seksual? Unë i them, por jo hard sex. Pra mund të kenë kontakt seksual. Me qetësi. Po, me terezi, gentle, soft, butësisht. Smooth. Ato muajt e fundit në fakt, edhe kontakti seksual mund të bëhet pak i vështirë, për gruan shtatzan. Ne rekomandojmë gjithë një kontaktin seksual në muajin e 9, kur nuk i vinë dhimjet e lindjes. Kontakti seksual bën njerëz zakonisht shumë mirë që pacientës të vinë dhimjet e lindjes dhe të bën një lindje vaginale. Dhe diçka përsa i përket lindjeve të parakoshme, kush janë shkaktarët edhe... Janë shumë shkaktarë të lindjeve të parakoshme, por në pjesën... Duhet të friksohen nënat të... Në pjesën më të madhe të rasteve, janë infekcionet vaginale, që duhen trajtuar. Edhe gjatë shtatzanisë? Pa tjetër edhe gjatë, janë shumë të rëndësishme, sepse infekcionet vaginale çojnë në plasjet ujrave. Dhe nëse plasin ujrat, automatikisht bebi do futet në lindje vaginale. Si në muajin e 6, si në muajin e 7, si në muajin e 8, në të gjitha këto raste jemi përpara një lindje të parakoshme. Lodhja e madhe fizike mund të precipitoj lindjen e parakoshme. Kur burrat i mërzisin partneret e tyre, çdo lloj stresi psikologjik mund të çojë në kontraksione të mitrës. Duhet bërë kujdes në muajin e 7 dhe të 8, është periudhë kur bebi rrotullohet, pozicionohet me kokë poshtë, nifet nga të gjithë, që kjo është një periudhë që duhet bërë pa kujdes, sepse pozicionimi i kokës poshtë mund të shtyjë qafën e mitrës dhe mund të tentojë hapjen e saj. Është kjo pozicioni ku, domethënë, është kjo koha ku duhet ta parkojmë gjithmonë makinën në vend të hapur dhe të jemi gati për pozicionin. Po, të dalë. Po, është kjo është tipike, domethënë nuk duhet të dalësh rrugën tipu tjetër. Se mund të qëllojë të lindi në makinë. Kam dhe unë një merak fundi, doktoresha, përsa i përket të këtyre lindjeve të fëmijëve që janë ndryshe, pra të me sindromën Down, dhe temi. Sa mund si ka që të parashikohet një lindje tillë dhe a egzistojnë teknologjira për ta parashikuar shumë e herët se sa... Sot ka goxha teknologjira, ka disa teste, unë do flasë për një test të fundit, që në fakt aplikohet në mas në Amerikë. Unë vetë në Amerikë, 2 herë në vit vetë për punë, kam dhe familje në ati, po vetë dhe për punë. Sot ka një test genetik, meret gjak nga nëna, diferencohet materiali genetik i nënës nga qelizat e bebushit, shikohen qelizat e bebushit për materialin genetik, dhe kështu përjashtohen një anomali genetike. E vetë mja e metë, këj mund të kryet që pas javës në 9 të shtatzanis, pra e kuptoni, rreth 2 muajshe. E vetë mja e metë këti testi për Shqipërin dhe për vëndet e Europës përgjithisht, është që është pak i kushtushëm si test, dhe jo të gjithë kanë mundësin që ta bëjnë, por unë jam optimiste se kështu fillojnë gjërat në mjekësi. Janë të shtrenjta dhe pasaj patenta shitet dhe vlera bie. Kështu që ne sot kemi përqindje shumë të ulët të bebave të lindur me anomali, natyrisht të gjitha pacientet të cilat i kryen në mënyrë të rregullt këto lloj analizash. Pra nuk mund të dalohet me një eko të thjeshtë. Jo, për të qenë të sinqert, një ekografi nuk përjashton anomalitë kromozomike. Asnjëherë. Ekografia e shikon bebin nga jashtë. Ne mund të parashikojmë nëse ka ndonjë, nëse ka ndonjë anomali të organeve, të morfologjisë, dhe këto anomali ne mund na bëjnë të mendojmë që mund të kemi një anomali kromozomike, pra ekografikisht mund ta dyshosh, por nuk vendos diagnozën. Analizat genetike janë ato që vendosin diagnozën. Dhe për hir të së vërtetës, ka rënë goxha numri i individëve me anomali kromozomike. Flasim vite pacientëve që ndiqen. Doktoresha, ishte një kënaqësi që sot isha me ne. Shumë kënaqësi, ju
nuk isha parë gjithë nga shtëpia. Edhe më shpesh në studion tonë, premto tani. Sa herë të mëftoni ju dhe dhe të mendosh që ka qenë gjithë natën dërzhun, si thoni? Dërzhun, roje. Roje, roje. Do të ishte shumë për të qeshur se përgjithsisht fëmijët e mjekëve kur është në një mjek që punon, bën shumë roje, ne kemi edhe një barcalet ku të punon babi. Roje, në fakt ai ishte mjek që bënte roje një orë katë vendin. Më mirë isha me dërzhun. Po më ishte kënaqësi. Falenderoj shumë. Më lejo të komplimentoj që i ke qenë dhe je një nga doktoreshat më cool. Faleminderit. Faleminderit. Më pas do t'ju tregojmë produktet më të veçanta në tregun shqiptar që kanë të bëjnë me trajtimin special të nënës dhe bebes. Na ndiqni pas reklamave. Përshëndetje, unë jam Anjeza Maja nga emisioni Në Shtëpinë Tonë. Ndërsa unë jam Floriana Galliu. Për të regjistruar në kanalin e Top Channel në YouTube, klikoni këtu. Ndërsa për të ndjekur videot më të reja të emisionit tonë, klikoni këtu.